Malin e vendosur po detyrohen ta largojnë. Shitezve ambulant në Mitrovic nuk po ju lejohet bërje e pazarit në hapsirat publike. Kjo po ndodh pas vendimit të inspektoriatit komunal të cilët tashë 3 ditë së bashku me policinë dhe kompaninë e pastrimit unitete, po e monitorojnë çdo rrugë të qytetit. Ne para prakisht e kemi njoftu me shpresë zyrtare, ofër 10 ditë, kështu që janë të njoftu. Me këtë vendim nuk po pajtohen tregtarët. Unë shoh pa drejt, për shkakun më na hiq tregun pi qendrë, edhe mos më me dhon premtime. Andaj ka një kërkesë për komunarët. Ju kësha lutë bilin sezon të verës, një 2 mujtët me në lonë se në e kena i dore, me qëto jesëm gjollë. Me gjithar për ta është krijuar një hapsirë se ku mund të punojnë, por që duket se nuk po i konvenon. Këto tezga në tregun e gjelbër në Mitrovic nuk po shfrytëzohen nga tregtarët, por këta të fundit mallin e tyre po e shesin në trotuare dhe në hapsirat e tjera publike në qytet. Sipas inspektoriatit, tregtarët nëse nuk respektojnë vendimin, mund të dënohen me gjopre 150 euro dhe mund të dërgohen edhe tek përmbaruese.